Presidenti francese François Hollande u bë protagonist e një gafe, duke ngaturuar Japoninë me Kinën, gjatë një fjalimi në zyrën e kryeministrit japonez në Tokyo. Unë do të doja t'i kujtoj se Japonia është goditur rënd, ashtu si Franca, nga kriza e pengjeve në Algjeri, dhe unë shpreh kryeministrit ngushëllimet tona nga populli francez ndaj popullit kinez, tha Hollande duke folur pas takimeve bilaterale me kryeministrin japonez Shinzo Abe. Gabimi nuk është përkthyer në gjuhën japoneze, pasi përkthyesi është treguar shumë i kujdesshëm, por është vënë në dukje nga mediat franceze. Hollande ndodhet në Japoni për një vizitë traditore, e cila përfundon të dielën dhe është e para e një presidenti francez pas 17 vitesh. Marrëdhëniet mes Kinës dhe Japonisë janë ende në tension, për shkak të historisë mes dy vendeve si dhe për shkak të pretendimeve territoriale.